Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Do t'i dal prindërve kundër për ty, Egli dorëzohet para Gjestit. Egli ka diskutuar me Gertën në lidhje me marrëdhënien e saj me Gjestin. Ai i kërkoi darkë dhe më tha jam pishman, kam gabuar me ty dhe kam bërë lojë të keqe me ty. Je e larë tani me Gjestin, ia kthen Gerta në bisedë. Çfarë të bëj unë tani me këtë njeriun? Po, e larë jam. Nuk besoj se jam njeriu i parë që fal dikë që e do. Jo për të pasur diçka me të, po për të qenë shpirtërisht e qetë. Por edhe nëse do të ndodhte, unë ndoshta edhe prindërve të mi i dal kundërt. Edhe nëse ndodh, nuk jam njeriu i parë që fal dikë që bën gabim. Shprehet Egli.